الزبار نبيل الزين هارين لم تريد أجل ترسين نشبيرك ذا الزمن بسيطالت تجيل بسيطالت جيتان دي قلوك مبلد أرسوية صدر فستوين وروين أفرزوين غاسة فرني موية رش مبيني أفرقشتين كان ثبتوار مرورين اكريوسي الجسيس duka gjuar muaj në Ramazan. Muaj Ramazan të cilin sa po e lam pas me mirësi e begatit e ti, si asë një muaj tjetër, vetëm një familje shëndosh dhe e dukua mirë, është në meri për një komunitet e shëqëri me vlera e parime të stinit. Familja të kohë në vërgjënësi ka qenë institucionin më i vlerësuar më i shumur, dera këto të cilat duhen të rasuar e ruajtur me gjelozi dhe duhet kultivuar të vlera të prezat e rinë. E kemi obligim që të ruaj e të angëllëm vetën tonë atë ku e mëri në nga. Ka darë sotë që tash e sabit të vendë për në shpihiri i palarë, mi përshë obligim i fyti që vendën tonë të ndërdojmë e të bëjmë në perspektivë. Një vend ku jetohet me dignitet, ku fëmijët tanë të rritën të sigurt e të marrin edukim e arsimin cilësor. Një vend ku sigurojmë vendin ku ne jetojmë të dignitetshme për bijtë dhe bijatorë. Rezultati fare sakrificës shkëlqyer në kohë. Tash është ajo shtetin tonë e kemi realitet. Por si qytetarë në një vend, e kemi obligim të ta bëjmë të mirën për vendin tonë. Praktisja e vendit nuk është zgjidhje e bukur, sidomos nga të rinjtë dhe ekspertët e tanë. Jeta në këtë botë nuk ka për qëllim kryesor emision vetëm anën materiale. Darë sot që vend mirë, me angazhimin tonë të bëhet vend ku jetohet e punohet me dinitet. Vend mirë me mesh e kuptim, vetëm me bijtë e bijat të saj, atëherë kur i kemi shtëpitur aplëk, me bijtë e bijat, një pëmbesa, kur qenë të shkollat i kemi në funksion të edukimit të mësimit, se në të kundër të një mbetë një poshtë vendin dhe të prezat e shkrimit. Pra e kemi obligim të atuam e të ndërdojmë vendin,